Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, gjatë mbledhjes së grupit të PD-s ditën e sotme, deklaroi se deputeti Aslan Dogjani dhe të tjerë, përfshirë Ervin Salianin apo kryetarin e Partisë së Lirisë Ilir Meta, po përballen me proceset montuara politikisht që ai cilësoi si torturë njerëzore publike. Sipas Berishës, ky është një abuzim i sistemit të drejtësisë, që është ndërruar në një armë politike të diktaturës. Berisha u shpreh se do të angazhohen për të paraqitur këtë çështje në instanca ndërkombëtare si Haga, Komisioni Antitorturë në Këshillin e Evropës dhe në organizata të tjera ndërkombëtare si OKB-ja për të kërkuar drejtësi dhe për të denoncuar këtë si një shkelje të drejtave të njeriut dhe një rast të keq trajtimit publik. Nuk ka dyshim që është krejtësisht proces politik, por tani është bërë botërisht e njohur që ky institucion dhe drejtësia është një armë politike në duart e diktaturës. I tillë është rasti i Dogjanit, i tillë dhe shumë i rëndë është rasti ndaj Ervin Salianit, rast të cilin ne do ta paraqesim në të gjitha instancat ndërkombëtare, sepse ai është aty vetëm pse guxoi të denoncojë mafian, të kryej detyrën e tij, misionin e tij si deputet. I tillë është rasti i kryetarit të Partisë së Lirisë. Ne duhet përgatisim dosjen për Hag sepse është torturë njerëzore publike. Ne do punojmë me Partinë e Lirisë të dërgojmë dosje në Komisionin Antitorturë në Këshillin e Evropës dhe të ndjekim të gjitha instancat në OKB dhe kudo, sepse ekzistojnë komisione antitorturë dhe ajo ishte një torturë publike, ishte një keq trajtim njerëzor publik. Prandaj me juristët më të mira i rast do të paraqitet në të gjitha instancat si një rast i ushtrimit për hakmarrje të torturës publike, thot Berisha.